të rinë Kosovar në Zvicër, në Gjermani, dhe sigurisht gjithkund angazhohen format ndryshme dhe arrin rezultate. Në një qytet Gjermanis, tre rinë kanë hapur një biznes në gastronomi, ndërka që diku në Zvicër, një 21 vjeçar me punën e berberit ka arritur të blej shtëpi. Është një reportaj i kolegut Badir Cakoll. Ofri jenë të Zvicrës, gjendet një iri që li quat Florent Morina, i cilë është i frizeri daluar dhe këtu jam synë që do ditë të rinë të moshuar për qefje në qefje e gjitha tjera. Ko qëfar kryesorja, Florenti me këtë biznis të vogël që ka filluar para 3 vitesh këtu në këtë qytet, ka blerë edhe shtëpinë një lirë më kërtë madhe. Që normal moshën 16 vjeqare, 16 vjetë kërë i këmë pasë, më ka hinë bashkë në zemër, dhe më ka hinë ideja sa ma shumë me qëtë, sa ma shumë me nejtë, me shoshni më ofër, mi po mirë, dhe më ka hinë edhe ideja për me qëllë një biznis temë, dhe më thonë një lokal temë me arritë suksesin, me po suksesin me të. E qëllë e lokalin, sa ka të rinë, sa ka të interesu me arë më qëllë të ti? Në fillim nuk e kom përmendu që e në qatë shumë, ama me reklamën e mishteris, kom arrit në bo shumë mishteri, kom arrit shumë me pa suksesin tim edhe me pa rezultatin tim sa i fort jam i fuqishim në këtë në zanat. Kemi parë në rritët sociale që ke mishterit të jemi edhe konktartë i njërë, njërë, personalitetet njëra. Si e ke arrit këtë besim? Këtë besim e kom arrit me rezultatët tim edhe që shëthosh me aparëzit, me apara. Duke të rëguar në rritët sociale se si qëthi, se si... Se si janë rezultatët time edhe... Kur nga personalitetet të bjene që të ju nga showbizit? Vinë të përkamu Klevio Masoni, Castro, edhe shumë të tjerë. Po, që është kërësoria, ju keni arritë që me këtë biznis të vogël, bleni dhe shtëpi këto në Zvicër? Po, si pas suksesit, si pas rezultatet të mija, kom pas shansën, kom pas, në më thonë, mishtërivis, që 2 vjetë kom pas mishtëri shumë për me mendu që a du në njetë edhe kom mendu për me bleni shtëpi, dhe më thonë kështë shtëpi në ku përgjindemi. Në diri sot me Florent njëm shumë i knaqër, se unë pëlqenë mu si mua betë si frizer, unë pëlqenë si njere. Diri sot unë nëvishti Florent i kom prej flukt, edhe kësmet Kështi a i ka në më prej, nëse në mon. Unë jam shumë i knaqër që i prej të Florin të ditën e parë që i ka që i lokalin, se është shumë gjalli mirë, edhe me miqësteri shkon mirë, dhe me shok të këti shaj ka, jam shumë i knaqër, edhe po. Na jemi me punë me Florentit knaqër mirë shumë, se në moshën Florentit që ka, me punën dhe respektin që e ka bëhë dhe rrimi tash dhe vazhdojnë ta bojmë të tje, e jemi shumë të knaqër. Emre një kam Lidon Mustafa, këtë të rritë e kemi biznis familjare, se tash të gati 20 vjetë e kemi, edhe i bojmë pisa këtë kejtë me motrën, me grujën, me mamin edhe me babin, kemi të dhe për pizze, dhe në 32 loj pizze i kemi që mujmi mi kryu edhe mi bëhe. Cire është punë e jo të që bëmë të masë shumë të ti? Une e bojmë masë shumë të e bojmë brumin, e qesozën, djathin, edhe e kry pizën që shkruunën të mpërësi, edhe e këshyri furën, edhe e koordinoj pa këtë kur ka me dalën, kur ka mu krye pizat. I bëj pizat, edhe nudlat i me bëj edhe mishin, edhe ka i herë edhe i qoj pizat në përshpia. Unë jam këtu për organizim, e kapi telefonin, i paketoj paketat, ja vjepi pizat, këshyri krejt është në regull.
Që sa ku e punon këtë zanat? Tashti që 9 vjet. Çka ka kjo kjer? Kjo kjer ka nevoj për servis, një ndru ullin, filterat, glicerinin. Vinë këtu edhe shqiptarë dhe të tjere, a ki pun shumë? Vinë shqiptarë, zvitsëran, përgjësi, klientët i kam përzime. Ti e prej Kosove, a është shtirë me punue automekanik këtu? Që se një zanatin nuk kanë shtirë, veç do të më kanë korekt, punën me njoftë edhe kjo përgjësia. A ka fitim mirë me punu që të vëtë? Fitimi sot punësh, që se je punëtor, do me punu, je interesu, je angazhum, ka fitim mirë.